do të bëni nëse jemi në orët e fundit? Çfarë do të bëni? Të gjitha ato që ne do t'i bëjmë, do t'i bëjmë publike, do jenë veprime krejtësisht demokratike dhe qytetarët e këtij vendi do refuzojnë të nënshtrohen regjimit. Mirë, zoti Basha, nëse nuk do t'ju fillojmë mbledhja me strukturat, ne do të rikthehemi bisedës pas pak, do të shkojmë në këtë moment në një lidhje të drejtë për drejtë të kësaj konference të zotit Berisha. Të zhduk Partinë e Lirisë. Sot unë u them të gjithë atyre që kanë votuar Ilir Meten nga viti 92 gjërësot, se kjo që ndodhi sot me Ilir Meten ndodhi vetëm për shkak të besimit të tyre ndaj tij, ndaj qëndrimeve të tij dhe urrëties së papërmbajtur të një njeriu edhe një herë të standardeve më të ulta morale, njerëzore në politikën shqiptare Edi Rams. Kjo që ndodhi sot ishte e paralajmëruar në mënyrë të përsëritur nga vetë Edi Rama. Dhe momenti u zgjodh për të mbuluar në një mënyrë ose një tjetër zbulimin se numri dytë në listën e Durrësit, Jurgis Kyrbja, i vendosur fillmas të parit në gjini, ishte një kriminal i sponsorizuar nga njëra nga dy shtëpit mafioze më të rrezikshme të Durrësit dhe të Shqipërisë, Avdylajt. Ishte një kriminal që fshihte, mbronte, strehonte një gjelat, një kasap të vërtet, që ndau në pjesë trupin e Jan Prengës, të rëmbyrë nga banda e Qyrbjes dhe Edi Ramës. Qyrbja, që është fytyrë e vërtet e Edi Rams, u dëshmon shqiptarve sa ata që vrasin njerëz, ata që coptojnë trupa njerëzish, ata kanë si strep pushtetin aktual. Por duhet të them këtu dhe një herë, se më shumë se Qyrbja është Taulant Balla, është ky kriminal që Altin Hajrat, që i vendosën lurzim kullës, tritolin për ta ekzekutuar në mes të ditës, në mes të qytetit, vrapoj t'i lironte me vatstakën dhe i liroj. Njeri është minister, tjetëri është antari KLP-s. Qyrbja është vërtet
fëtyre e këtirë siste e kësaj partije. Por më zezë se kjo fëtyre është vetë Edi Rama, i cili në bisedat e ti me Sky ICC dhe në Kroçat, dëshmonë se është një bashkëpunëtor, kryesor, me organizatat më të rrezikshme kriminale të Europës dhe të botës. Në këto përmasa është Olsi Rama, një kriminal tjetër, eksponent kryesor i bandës Hakmarrja për Drejtësi, klanit shqiptaro-kolumbian të Xhibrakës. Të dashur miq, këto zhvillime, pavarësisht nga unikaliteti tyre, nga dramaticiteti tyre, për çdo opozitar dhe opozitar, për çdo demokrat dhe demokrat, për të gjithë ne, janë një kushtrim, janë një thidhje për të përballë dhëm për dhëm me këtë organizatë kriminale që kryesohet nga Edi Rama. Dhe bandat e ti në institucionet shtetërore. Ne nisëm të betejë, ne nuk pristim. Edi Rama na shpalli luftë, ne i përgjigjemi. Por kjo betejë kërkon vazhdimin intensiv të saj. Kjo betejë kërkon udhëheqje nga ana juaj të demokratëve, demokratëve dhe mbështetësve tanë në një mosbindje civile për të shpëtuar këtë vend. Para syve tanë, para kamerave, publikut shqiptar dhe të botës, ndodhin akte të cilat edhe në diktaturë nuk ishin kaq publike. Qëllimi i tyre është të tmerrojnë, të friksojnë qytetarët. Detyra jonë është të inkurajojmë, të japim zemër, të dalim vetë në krye, të japim shembullin tonë, të paguim çdo çmim, të gatshëm për çdo çmim. Dhe të japim përgjigjen e merituar këtij regjimi. Të dashur qytetarë dhe qytetare, një propagandë toksike e llojit mafioz. Mirë, është pikërisht deklarata e Zotit Berisha, kam mbledhur kryesinë për zhvillimin e ditës së sotme, arrestimin e ish presidentit, ish kryeministrit, aktualisht edhe presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta, ndërkohë që është në të njëjtën linjë me drejtues të Partisë së Lirisë të tjerë, të cilët e kanë cilësuar si një rrëmbim dhe krejtësisht politik arrestimin e Zotit Meta gjatë ditës së sotme. Ne do të shkojmë në një hapësirë, vetëm pak minuta publicitete, më pas do të jemi me të ftuarit në studio.